Eh, more Ramadan. Një herë ma shpëtove jetën. Tash ma ke pru punën n'mosht. Ja nisa, ka gja mi ndreq punët, me çu veten përpjetë e familjen. Po tash, m'dul kjo farë pune. Ai, djali s'ka faj, e di. Ka drejt me kërku familjen e vet. Po, çka me ju thonë hallkit mo Ramadan? E, ti ishe konë gjallë ti. Nuk ma kish ni fort për këtë punë. Ti je konë burrë i fort. E kishe bo ballë kësaj. Po unë... Unë s'po muj me bo ballë. Jam lodhë. Alo? Po. Ja, ja, kurgjo, pata nevojë me fol me ty pak, me taku. Se Ke ai djali. Djali i Ramadanit. Te unë në bar. Në shpi ka fol me nonën e Burimit. Tani, u nxe pak puna. Ja, ja nxora revolin. Po, u nxe pak situata. Po, Erall... Ah, Ramadan ça m'bone bre. Ej, o Erall, Erall, ej, ka dole more, hej. Ku je konë sot? Ku je konë sot? Erall, ça, ça po lyp ti këtu? Mos ma luj ti mu trullanin. E dim fort mirë pse jam këtu. A nuk thash herën e parë? Mos shko n'katun te Raifi. Unë merrna me këto punë. Ti ke pas veç një detyrë me prit. Nuk jom ardhë unë këtu me prit se nuk kom vakt. Po kush hamami tha me shku prap? Po më që kjo është lojë. është familja e Erall. Nuk është lojë e jotja. Ti mu po më kallxon çfarë loje lujën, a? A të thash me të prit, Besart. Kum prit boll Erall. E, 27 vjet kum prit. Po, vesh je djali ku na je. Se trut në tokë të kisha qitë. Të kum thonë me prit. Edhe prit. Kjo punë nuk ka nevojë m'u ngut. Ku qëllove kryefort si baba jot. Erall. Ti mundesh me m'vra mu, me m'hek qafe. Ama ata s'kanë qare pa më pranu si të familjes vet. Ose ndryshe s'ka me përfundu mirë kjo punë. Besart, mos i çel do plagë të vjetra. Ti nuk e din kan e ke pas babë. Jo tash pe di shumë mirë. Edhe një herë po të tham, mos u ngut. Shkojnë në atë Raifin katun bashkë. Ulëm, bisedojmë si burrat, se ti duhesh mi dit do punë. Edhe ti që shkohet mal pas sakicë, a di që ka mujtë me të vra, prej tute. Hec tash shko flej, pusho, ndëgjuem për çka t'ka nevojë. Kur mas një viti? Motër, du të me folë diçka. Çka ke me folë? Dje, u nxeha pak, u nguta. Pak a, ti e përzune djalin prej vetmes shpresë që i kish met. S'është bash qashtu, motër? Qysh është? Djali erdh me gjetë familjen. E ti ja mshele derën para ftyrës. Po, nuk është, nuk është momenti njëherë. Momenti për çka s'është? Po, nuk o mirë me, me, me marrë vesh tjertë, me burimi me marrë vesh e tjertë, se nuk e dim na, nuk e dim hala, kush është ai djalë? Qysh, qysh s'e dim djali Ramadanit? Po, motër, Ti kurgjo s'ke pa, një fotografi bre e ke pa, dy fjalë, t'i ka thonë, a orë njeri prej Gjermanisë edhe tash, na mi besu që është djali Ramadanit, a? Aha, ti e ki këto ma shumë prej tutës, se çka po flasin, katuni, hallki, njerëz tjerë. Cilës tutë, bre? Prej qasaj tute, çka po thonë njerëz, çka po thonë kojshia, katuni, Qaty e ki tutën ti? Motër, nuk je tu e di çka je tu folë. Unë e di veç një sen. Dje, erdh një djalë jetim, me kërku babën e vet, e ti ja mshele derën. Ja ki lkun eshtnat Ramadanit në varr. Mos ma përmen Ramadanin. Po ta përmeni, Ramadani s'e kish bo kurrë këtë punë për ty. E ti, mos ja livrit eshtnat në varr. Po, Erol? Alo, Raif. A po del te dyert jam? Qe po dal, qe po dal. Hajtë në së vëna.